më thonë që reagon vetë Tahiri, thotë që babai dhe gruaja e tij kanë bulat e policisë rrinasit të pasaportë. Brenda në pasaportë i kanë bulat e policisë rrinasit. Nuk rezultojnë paktën ato dokumenta që unë përcola dhe që janë në dosje. Jo, ka dhe një pra, ku morën pasaportat? Nëse... Ku janë marë pasaportat e Fatlindës dhe bashkimit? Mund t'i kenë marë, mund t'i kenë. Kur je sekuestruar? Mirë, për duhet... Kus i ka sekuestruar? Për kur je, kus ka sekuestruar? Unë them që reagimi që vjen tani është që nuk... Pra që vullat janë, nuk është që skruen. Janë edhe 8 letër porosi të përgojnë nga... Po të citoj vedhe për gjëra që kam reagime tjera. Po të tim se janë, nuk të ashtë e sisteme. Po mirë ma mirë, avokatë të hiri ka avokatë në studi, nuk ka nejë problem këtë gjë. Po, këta janë dokumentat të... Nuk me intimidam, të dosis, nuk janë të mjetë, më nuk kam shkruar unë. Jo, unë të citova një gjë që... Sigurisht, krejtë drejtë, janë duke të thënë që lidhjet e Tahirit me Abilet